Konferenca e 27 e shefave të shtabit të përgjithshëm të nismës SBA Karte Adriatikut nisi punimet e saj në Tiranë me fokus zhvillimet në sigurinë rajonale dhe më gjerë, si dhe rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes me qëllim përmbushjen e objektivave të NATO-s për vendet partnere. I pranishëm ishte edhe presidenti Bajram Begaj, i cili shprehu rëndësinë e antarësimit të Kosovës në Kartën e Adriatikut. Begaj u ndal edhe tek buxheti për mbrojtjen si dhe sfidat me të cilat përballet rajoni. Në këtë rrugtim është më rëndësi të përfshihen edhe anëtarë të rinj që dëshirojnë të antarësohen në iniciativën SBA Karta e Adriatikut dhe në NATO. Antarësimi i Kosovës në këtë kartë është thelbësor jo vetëm për sigurinë e Kosovës, por edhe për stabilitetin e gjithë rajonit. Kosova ndonë se është shtet i ri, ka treguar përkushtim ndaj paqes dhe bashkëpunimit dhe përbën një faktor kontribues për sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Ndërsa ministri i mbrojtjes Spiro Vëngu, duke u ndalur tek bashkëpunimi rajonal për sigurinë, u shpreh se Kosova duhet të jetë pjesë e kësaj nisme. Karta do të qëndrojë besnike e parimeve themeluar të saj, përfshirë politikën e dyerve të hapura. Në këtë kuptim dhe unë i bashkangjitem zërat të kolegëve për të nënvizuar nevojën që Kosova duhet të jetë këtu në këtë tavolinë, ka vendin në këtë tavolinë. Kjo konferencë bashkëresohet nga shefi shtabit përgjithshëm General Major Arben Kingi si dhe komandanti suprem i forcave aleate në Evropë, njeraz i komandanti forcave amerikane në Evropë, General Christopher Cavoli.